Përshëndetje doktor, përshëndetje gjithë banishmëve këtu. Unë quhem Akil Memia, banor i shtetit Texasit. Kam ardhur këtu duke udhëtuar 15 orë me makinë nga qyteti Fort Worthit për këtë takim. Në radhë parë ju përgëzoj për nismen që keni marrë dhe për vullnetin që është bërë çdo ditë për ngritjen e Partisë Demokratike dhe rithemelimin e saj. Unë nuk bëj pjesë në grupin e njerëzve që mendojnë që ideja e reja vinë vetëm nga moshat e reja. Për kundrazi, ato vinë edhe nga eksperienca, nga ullet e ngritjet në kapjet e secilit. Sa i përket betejës tuaj që me drejtë të quni personate, unë mendoj që ajo është edhe betejë e jona, sepse ti jesh pallur në ngrata duke qenë përfaqësuesi joni. Si përfaqësuesi joni, ne duhet të jemi afër teje në çdo moment. Unë kam vetëm një kërkesë të vogël. Besoj edhe legjitime. Kërkojmë drejt votë, paktën të dim se nga kush përfaqësohemi dhe të kemi drejt të përfaqësohemi nga ata që ne të shikojmë. Paktën për zgjedhjet parlamentare. Prandaj ju lutem të na i bëni përbaz kërkesat si pas mundësive dhe ju rëmi shëndet dhe dalë që pa që barë në peteja të ashme. Falemderit. Shumë falemderit. Shumë falemderit, zoti Memia. Unë, si për mbështetjen ashtu dhe për çështjen e rëndësishme që ju ngreni. Në vitin 2013, ne përgatitëm ligjin e përfshirjes së diasporës dhe emigracionit në zgjedhjet e përgjithshme në Shqipëri. Edi Rama deklaroi se në qoftë se ky ligj kalon, ai do bojkotonte zgjedhjet. Tani unë ju garantoj se do bëj gjithçka që ai ligj të miratohet dhe Shqipëria s'mund të quhet kur një vend i drejt, duke përjashtuar shumit dhe demokratik, duke përjashtuar shumicën e zgjedhësve të saj që i ka jashtë vendit nga e drejta e votës. Këtë nuk e bën asë një vend i lirë në botë përveç Shqipërisë. Do bëj gjithçka që kjo të marrë i fund. Dhe ju të zgjidhni dhe ju, ata që doni përfaqësues tuaj në parlamentin shqiptar.